Me zbrohoritjeve dhe shpërthimit të topave, Donald Trump i ka dhënë fund presidencës së tij. Në fjalimin e tij të fundit në Joint Base Andrews, ai theksoi arritjet e tij gjatë mandatit 4-vjeçar, të shoqëruara nga polemikat mëdha. Ka qenë privilegji më i madh të jem presidenti juaj. Ky është një vend i mrekullueshëm. Unë do t'ju dëgjoj gjithmonë, do t'ju vëzhgoj gjithmonë. E ardhmja e këtij vendi s'ka qenë asnjëherë më e mirë se sa gjatë administratës sonë. Ju duam shumë. Do të rikthehemi në një farë mënyre. Edhe zonja e parë Melania Trump foli në ceremoninë e lamtumirës së presidentit, përpara se të nisëshin për në shtëpinë e tyre në Florida. Të qenit zonja juaj e parë, ishte nderim më i madh. Ju do të jeni në mendimet dhe lutjet e mia. Zoti ju bekoft të gjithëve. Zoti bekoft familjet tuaja dhe Zoti e bekoft këtë komb të bukur. Faleminderit. Ceremonia e largimit të Trump ngjante ndryshe nga ajo që pritet me Biden, me njerëz të cilët nuk respektonin as pak masat kufizuese. Në përfundim të fjalimit, ai është përshëndetur me stafin, familjarët e tij dhe ka ngjitur shkallët e Air Force One me Melania Trump për t'u larguar në rezidencën private në Florida. Trump është presidenti i parë në 150 vite që largohet nga shtëpia e bardhë pa pritur pasardhësin e tij. Tani më, se bashku me polemikat e tij, Trump do të mbahet mend si presidenti që theu të gjitha traditat shekullore të demokracisë më të madhe në botë.